Një tjetër peshkaqin ka rënë në rrjetat e peshkatarve. Peshkaqini dhe me një gjatësi prej 5 metra dhe një pesh prej 450 kg ka rënë në rrjetat e tyre ditën e sotme. Sipas peshkatarve, shkak për këtë janë bërë ndryshimet klimaterike. Në ujrat e detit jon kapet një peshkaqeni lloj D me gjatësi 4 metër dhe me pesh 412 kg. Ky është peshkaqeni i dytë i cili brenda një kohe të shkurtër ka rënë në rrjetat e peshkatarëve të Vlorës. Sipas peshkatarëve, lloji i këtij peshkaqeni është mjaft i rrezikshëm dhe ndryshimet klimaterike bëjnë që këtë lloj specie të afrohen afër bregut për të ushqyer. Peshkatarët e Vlorës shprehen se prej kohësh në rrjetat e tyre kanë zënë specie të ndryshme ku shpeshherë kanë pasur dhe peshkaqen. Peshkaqeni lloj D, i cili ka rënë në rrjetat e peshkatarëve të Himarës, konsiderohet i rrezikshëm dhe qëndron në thellësi deri në 300 metër. Keni hasur shumë specie të rrezikshme si peshkaqeni? Peshkaqeni kanë hasur, kam hapur një mbrapa 80 metra ujë. Peshkaqen blu. Peshkaqen ata i thënë të hegër. Të rrezikshëm janë këto specie? Kjo specie është specie e rrezikshme. Kjo. Ky peshkaqen. Janë ofruar brigadë. Tralla janë, tralla janë. Kemi kapur peshkaqen blu bishar deri në 4-5 kg, këtu te shpella e gjeliut. Kurse këta të mëdhenjt janë pesh, janë të rallë, nuk shumë, kanë kapur për të kapur, çunat e tjerë, po ne mendojmë se vinë mbas sardeles, mbas peshku pelagjik. Kryesisht në çfarë thellësie ka bërë kjo lloj specie? Kjo deri në 100, 100 deri në 200. Sipas specialistëve të peshkimit të Vlorës, këto lloj specie që janë të rralla dhe që kapen nga peshkatarët, duhet të matrikulohen në qoftë se janë të kapur të gjalla dhe të lëshohen në det. Por për shkaqe ekonomike, shpesh këto specie përfundojnë në kuzhinat e restoranteve. Ndërkohë, një ditë më parë, një peshkaqen tjetër me gjatësi 3.5 metër dhe me pesh prej 400 kg u kap nga peshkatarët e Durrësit në ujërat e detit Adriatik.